Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë MC-në ekonomi. Do të flasim ditën e sotme sa i përket ekonomisë shqiptare dhe rikthimit të saj përpara 2022-shit, për folur për një lloj stabiliteti. Kam në studio kolegun e ekonomisë Klodian Tomori. Klodi, është gjithnjë kënaqësi që të kam. Përshëndetje, faleminderit. Klodi, do të flasim më gjerësisht për inflacionin dhe ndikimin që ka tek xhepi i qytetarëve shqiptar. E resjellim këtë temë për shkak të disa zhvillimeve të paparashikuara në Eurozonë. Kemi pasur rishikime të normave të interesit në Bankën e Anglisë, në Rezervën Federale, tek Banka Qendrore Evropiane dhe nëpër banka të tjera. Sipas të dhënave aktuale, inflacioni është duke rënë nëpër disa prej këtyre bankave qendrore pas nisjes së krizës ukrainase, ku të gjithë ishim dëshmitar për çfarë ndodhi me tregjet. Po nisme një deklaratë faktikisht të dy ditëve të fundit të kreut të Bankës së Italisë, Fabio Panetta, që ka thënë se inflacioni në Eurozonë po bie më shpejt se sa u rrit dhe se sipas tij koha për kthimin e politikës monetare po afron. Si do ta kuptojmë në terma të përgjithshëm këtë që thot zoti Panetta? Ajo që ndodhi mbas krizës së çmimeve dallgës së inflacionit që shkaktoi lufta në Rusi, ishte që bankat qendrore kudo në botë reaguan duke shtrënguar politikën monetare, pra duke rritur normat bazë të interesit për të përmbajtur rritjen e çmimeve, sepse i vetmi instrument që ka politikë berja për të kundërshtuar apo për të ndikuar rritjen e çmimeve është rritja e normës interesit që e bën lekun apo euron apo dollarin në varësi të vendit përkatës më të shtrenjt dhe që është ai parimi i frenave që vendos frenat në konsumin ekonomik duke bërë që inflacioni të ndali rritjen apo të filloj të bjerë. Dhe pas krizës, pas valës masive të inflacionit, të gjitha bankat qendrore, kryesore, duke filluar nga Rezerva Federale, tek Banka Qendrore Europiane dhe Banka e Anglisë pashtu, rritën normat e interesit në mënyrë agresive, për shkak se edhe kriza e çmimeve ishte agresive. Dhe normat e interesit kaluan nga nivelet negative që ishin përpara se të fillonte lufta në Ukrainë, kaluan në 4, 5, 6% në varësi të vendeve. Mirë po, kur një bank rrit normën bazë të interesit, sigurisht që ajo i vendos frena ekonomisë, pra nga dalëson rritjen ekonomike dhe shqetësimi kryesor i tregjeve në Europë, por edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka qenë që kur do të filloj të normalizohet politika monetare, pra kur do të fillojnë bankat qendrore që të ulin normat e interesit, pra të relaksojnë politikën monetare për të jemi në këtë fazë për të nxitur ekonominë. Deri tani nuk ka patur një fillim të lehtësimit politikës monetare, është spekuluar dhe flitet vazhdimisht në tregje që mund të fillojë në Eurozonë, flitet që mund të fillojë ndoshta nga vera. Kanë qenë variantet më përpara kanë qenë që mund të fillonte në vjeshtë ulja e normave të interesit. Me sa duke të rënja inflacionit i ka shtuar edhe më shumë zërat që normalizimi, pra relaksimi politikës monetare mund të filloj më shpejt nga sa pritej, si në Europë, ashtu edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë, po themi, dy ekonomit kryesore të globit, dhe që po pse ka akuza për shembull në Gjermani apo në Amerikë që thonë po na e fshihni normën e inflacionit. Çmimi po themi i 1 litri naft në dy para nisjes luftës ishte 1 dollar, çmimi sot është 3 dollar dhe ju normën e inflacionit na thoni është 8 apo 10%. Shiko, janë gjithmonë këto akuza që bëhen. Shiko, llogaritë e inflacionit nuk bëhen mbi bazën e një produkti. Inflacioni në vetvete synon të mas koston mesatare të jetesës që praktikisht përfshin në vija dhe trasha të gjitha shpenzimet që bën jo vetëm produktet, por edhe shërbimet që konsumon një konsumator gjatë jetës ti të përdiqme. Dhe këto shërbime ponderohen, u jepet një peshe saktuar që ato zënë në konsumin ditor dhe në bazën e saj del nivelli mesatar
apo shpallet inflacioni zyrtar, i cili nënkupton, nuk është asgjë tjetër inflacioni, vetëm është një tregues që thot me sa të është shtrenjtuar ty kosto e jetesës si konsumator mesatar krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Çdo gjerman dhe amerikan thotë kanë shumë të shtrenjtë. Ti nuk mund ta bësh llogarin me një produkt. Mund të ketë produkte apo shërbime shtrenjtimi të cilave është shumë i lartë nga inflacioni zyrtar, ashtu siç mund të ketë produkte apo shërbime për për të cilat çmimi jo vetëm nuk është arritur, por ka rënë krahasuar me një vit më parë. Sigurisht që gjithmonë kanë qenë debatet nëse shifra zyrtare e inflacionit që publikojnë institutet përkatëse statistikave në vendet caktuara pasqyron realitetin apo jo. Por përgjithsisht këto debate kanë qenë më së shumti në vendet në zhvillim apo në vendet me institucione të dobta si Shqipëria, rasti tipik është Argentina ku shkala inflacionit apo tregues zyrtar inflacionit që publikon zyra kombëtare e statistika nuk merret për bazë nga askush, madje atje filluan institucione private të publikonin tregues inflacionit për shkak se nuk besonin atë institucionin shtetëror, por unë nuk mendoj që një diskurs i tillë mund të bëhet për vendet me institucione të forta siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës apo vendet e Bashkimit Evropian ku institucionet kanë pavarësi dhe nuk mund të ndikohen për të manipuluar të dhëna, pasi në legjislacionet e këtyre vendeve manipulimi i statistikave zyrtare është një krim shumë serioz dhe ka raste ku kanë shkuar zyrtarë në burg vetëm për këtë krim. Kështu që ky është një debat që mund të bëhet në Shqipëri, mund të bëhet në Argentinë, mund të bëhet në vende që janë ngjashme si ne, por nuk Itali, besoj Gjermania, që mund të bëhet në vende zhvilluara. E kuptoj. Na është bashkuar edhe eksperti ekonomisë Elvin Meka në lidhje me Skype. Profesor, të përshëndes. Përshëndetje. Sa i përket inflacionit në eurozonë, ishim duke diskutuar edhe me Klodin, 10.6% në tetor të 2022-shit për shkak të çmimeve të energjisë dhe të ushqimit, 2.8% tani në janar të 2024-s. Si ta kuptojmë këtë shkallëzim kaq radikal? Natyrisht, ju e thatë që tetori 2022-shit kishte brenda jo vetëm thjesht konceptin e efektit psikologjik goditjes që vinte nga një vit më parë, pra nga 2021-shi kur filloi, më me themi, rritja me ritmin e shpejtë e normës inflacionit, pra jo vetëm në vendet e eurozonës, por në botë, dhe sigurisht lufta në Ukrainë, pra në fund të shkurtit, në fillim të mars, çka sigurisht do të ashtrinte më mërtemi efektin edhe në muajt e tjerë dhe në përpërse në krejt 2022-shin. Nga nga tjetër, si të shë, gjithë të shtuar a gjithë strategjike dhe gjithë politike, pa tjetër që do të kishin efekte psikologjike para rendëse, pra para pritëse, sepse koncepti i rritjes shmimeve nuk ndodh just in time, pra sot për nesër, por kërkon një efekt ose një periudhë akomoduese ku sigurisht operatorët e tregut i bëjnë pritje para prake, pra i rrisin para prakisht çmimet për të amortizuar goditjet më vonë dhe sigurisht duke pritur një përkeqësim të mëtejshëm situatës gjeostrategjike nga lufta në Ukrainë, por edhe për të bërë ballë një pritshmëri të një dimri të ashpër për të 2022-shit të çmimet u rritën praktikisht që në shtator 2022, kur u pa që risku gjeostrategjik u stopua, pra mbeti, po themi, në një segment kufizuar, pra në midis Ukrainës dhe Rusisë. Dhe nga ana tjetër, një dimër relativisht i butë, pra pa kërkesa të shtuara serioze për energji, për naftë, gaz, natyrisht shmimet u akomoduan në përputhje me kërkesën dhe ofertën. Dhe sigurisht duke qenë që përgjatë gjithë 2023 nuk patëm zhvillime të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, pra në rreziqet e shtuara gjeostrategjike, por edhe sigurisht duke vijuar me një dimër për vitin e dytë, për fat mirë, jo të egër dhe jo të ashpër, pra nuk ka pasur një kërcim të fortë të kërkesës për energji, pavarësisht luhatjeve relativisht të menaxhueshme të çmimit të naftës ose çmimit të produkteve energjetike që vjen sigurisht jo më nga lufta në Ukrainë, më shumë se sa nga problemet në detin e Kuq,
Dhe që sigurisht mund kënë rritur me diçka, po themi, të vogël, pra janë disa rritje inkrementale, pra të vogla, të parën, sishme, të Kosove, të transporti që mund kënë efektet në dhajnë në shmimet e energjisë, sigurisht që pritë ishte dukshme një zbutje relativisht e fortë e nivelit e inflacionit, nga natyre dhe pasur përësysh që edhe konsumi në vëndet e eurozonës ka pësuar një korektim të fort, çka në i pra mënyre i ka këthyër, më mërë temi, çmimet në disi më në ekuilibër, dhe të shpresojmë që edhe në vijim ky inflacion bazë në vëndet e eurozonës të filloj të bjerë brenda objektivit 2%, dhe çka në i pra mënyre do të mund të hapte, më mërë temi, një dritë jeshile për një korektim ose për një ndryshim kaut të politikës monetare, përsa i përket të kraut në A mund të themi, profesor, që ishte edhe shumë një efekt psikologjik pasi në përmedje të ndryshme dhe në analiza të ndryshme dhe gjëjë nuk do të ketë më grur, s'ka më drita, s'ka më gaz, s'ka më naft? Kam përshqyrën që këto kanë qenë skenare para përgatitore, pra kryesisht nga furnizuesit kryesor, sigurisht kuzivim nuk ka vetëm në Shqipëri, në Shqipëri shprehet në trajtën më të plot me të gjitha ngjyrat, por sigurisht spekulim ka dhe në botë dhe në një mënyrë dihet se kush janë përfituesit e qartë të kësaj pjese, madje edhe në disa artikuj autoritar botuar nga Banka Qendrore Evropiane së fundi, është vënë re ky element i spekulimit me uljen e nga dalë të çmimeve, madje edhe ky inflacion në kufit e 2.8% ka ende vënd për ulje, ose me themi mban ende një ndikim spekulativ të çmimeve, pasi janë po ka ta tregtarë shumicës, grosistët, ata që janë ose kompanit me pesh në rang ndërkombëtar që meren me tregtime shumicë të madhrave dhe me kotimin e tyre në bursë, të cilët tregojnë shumë të shpejt në rritjen e çmimeve ose i bëjnë paraprirje çdo lloj rreziku ose përshmërie për rritje të mundshme të çmimeve në të ardhmen, por në momentin kur ngjarjet nuk evidentohen ose evidentohen e kundërta, fillojnë dhe reagojnë me një ngadalësi epike. Rasti i Shqipërisë për shembull është një rast par excellence i abuzivizmit 1000%, jo 100%, po 1000%, ku tregtarët nuk kujtohen të bëjnë zbritje kur ka zbritje reale, por i ngrenë në sekondin e dytë të rritjes së çmimit në tregun ndërkombëtare, a thua se çmimi vjen me malli vjen me shpejtësinë dritës në Për t'i dhënë me pika dhe për qytetarët, cilat ishin pasojat që u ndjen në Evropë për shkak të inflacionit të lartë? Sigurisht, inflacioni preku, po themi, të gjithë spektrin tjetës, pra jo vetëm thjesht në produktet e shportës dhe tjetës përditshme, sigurisht më të forta ndryshime nuk ishin më shumë në çmimet e ushqimeve, se sa në pjesën që kishte bënte me produktet energjetike. Pra aty pati atë goditjen e fortë dhe në një farë mënyre, ky është një inflacion i shkraktuar kryesisht nga oferta, jo nga kërkesa. Në rastet të tjera ose në momente të tjera kur bota ose Evropa ka përjetuar situata inflacioniste, kanë ardhur kryesisht si pasojë e nxehjes së ekonomisë ose mbi nxehjes së ekonomisë. Në këtë rast ky nuk ishte rasti fare i mbi nxehjes së ekonomisë, pavarësisht korrektimeve që pati kërkesa mbas Covidit, pra kryesisht gjatë vitit mbas vitit 2020-2021 që pati një rihapje dhe rigjallërim të ekonomisë, e cila sigurisht për momentin e parë shkaktoi një sfazim të kërkesës dhe ofertës, por në përgjithësi ky ka qenë inflacioni i shkaktuar nga oferta. Dhe sigurisht këtu ka pasur shkaqe objektive të mos kalibrimit sakt të ofertës, por kryesisht kanë qenë element spekulativ që dhe në botë janë shfrytzuar më së miri nga kompanitë më të mëdha, nga 10 kompanitë më të mëdha në botë që merren me, po themi, tregtim ndërkombëtare të madhrave, të cilat ta abuzivizmi është i qartë, pa llogaritur këtu abuzivizmin ekstrem të kompanive energjetike, ku sigurisht në rastin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, por edhe të Evropës, Klodi besoi
e di mirë dhe ka shkruar më shumë se një herë për këtë element, që kanë të bëjnë me taksimin e jashtëzakonshëm që u bë pak në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çka në një mënyrë do të ndalemi më pas nëse është një lloj zgjidhje, por Klodi, sa i përket ekonomisë gjermane, një ndër më të mëdhat në Evropë, Deutsche Welle ka artikuj të ndryshëm, analiza të ndryshme ekonomike ku flet për një ngadalësim të rritjes deri në ulje të rritjes ekonomike. Ndërkaq, edhe pse kemi një ulje të rritjes ekonomike të Evropës, po flasim për një stabilizim të inflacionit. Kanë lidhje me njëra tjetrën? Shiko, problemi Gjermanisë është më i thellë se sa thjesht një, të paktën kjo është ajo që diskutohet sot, sa thjesht një cikl rënje ekonomike, sepse ekonomia në finale është me cikle. Ka periuda që rritet më shpejt, ka periuda më nga dalta edhe kështu vazhdon. Problemi me Gjermaninë është po diskutohet që apo i vjen fundi asaj që bota e ka njohur gjithkohon si një nga superfuqit më të mëdha industriale dhe ka patur gjatë viteve të fundit, gjatë dy viteve të fundit, falimentime masive në sektorin e industrisë në Gjermani, duke si kur ka një problem të humbjes së konkurrueshmërisë të ekonomisë gjermane, sepse fuqia Gjermanisë kjo ka qenë që prodhonte mallra në mënyrë me cilësit lartë dhe me çmime më të ulë se sa mund të prodhonin të tjertë dhe i shiste gjithë botës, pra kishte konkurrueshmërinë në eksport. Dhe tani debati është nëse a e ka humbur Gjermania këtë konkurrueshmëri dhe një nga shkaqet që e kanë çuar Gjermaninë në këtë situatë sigurisht ishte kriza energjetike. Pra lidhja e çmimeve të produkteve energjetike që shkaktoi lufta në Ukrainë. Këtyre problemeve u janë shtuar edhe problemet e tjera që kanë sot vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian, problemet e karakterit demografik me plakjen e popullsisë, mungesën e fuqisë punëtore e kështu me radhë. Kështu që kjo është për sa i përket situatës së Gjermanisë. Për sa i përket pjesës tjetër që a duhet që ulja e inflacionit të na ishte shoqëruar me një rritje më të shpejtë ekonomike, shko, ato nuk janë domosdoshmërisht të lidhura që në çastin që ti ke një inflacion të moderuar, dhe duhet të kesh një gjallërim apo një cikl pozitiv ekonomik. Sigurisht që mbajtja e inflacionit në nivele të moderuara dhe të parashikueshme është një parakusht për të patur rritje ekonomike, për shkak se agjendët ekonomik, bizneset dhe konsumatorët e kanë më të lehtë t'i bëjnë planet e tyre në një ambient të qëndrueshëm dhe të parashikueshëm ekonomik, se sa në një ambient me inflacion i cili nuk dihet se sa mund të shkojë, por duket që ekonomia europiane do t'i vuaj edhe për një kohë të gjatë pasojat e zhvillimeve që ka ndodhur gjatë viteve të fundit, që nga pandemia, më pas konflikti në Ukrainë. Pandemia, konflikti në Ukrainë, kemi konfliktin detin e kujsot ku kalon një pjesë e madhe tregtisë botërore, por kemi edhe një protestë të fermerëve evropian. Thuajse në të gjitha qytetet e mëdha të Evropës, fermerët prej ditësh dhe javësh tashmë kanë bllokuar autostradat në Paris, në Berlin, në Torino ishin para pak ditësh. Ndikon kjo tek inflacioni? Po flasim për ushqimin, po flasim për atë që shkon për ditë në tavolinë e qytetarëve evropian. Sigurisht çdo fenomen ekonomik, çdo ndodhi ekonomike ndikon faktorët e tjerë. Kuotash. Nëse fermerët do të kufizojnë prodhimin e tyre, sigurisht që kjo është bazë që inflacioni do të rritet. Megjithatë, problemet e fermerëve në Bashkimin Evropian janë probleme të cilat lidhen me mënyrën se si qeveriset Bashkimi Evropian, me mënyrën se si politika e Brukselit ka parashtruar objektivat e saj për agjendën e ndryshimeve klimaterike dhe shumë agjenda të tjera, të cilat me sa duket kanë anashkaluar
sektorin e bujqësisë ose nuk i kanë kushtuar atij vëmendjen e duhur mbi efektet që këto politika do të kishin në këtë sektor. Dhe nëse shikon atë që ndodh sot gjatë protestave të fermerëve, shumica e tyre thonë që ne disa njerëz, disa burokrat në Bruxel mblidhen me disa OJF, diskutojnë dhe marim vendime për fatet tona, kurse ne nuk na pyesin asnjëherë, edhe pse kostot i paguajmë ne. Pra duket se ka edhe një frustrim që vjen për shkak të mënyrës se si operon Bashkimi Evropian dhe se si ai avancon agendat apo objektivat e vet politik, që kanë quar në këtë situatë. Sigurisht, ajo që ndodhi gjatë javëve të fundit në shumë vendet BE-s, konfirmoi edhe diçka që fermerët kanë një fuqi shumë të madhe. Dhe po edhe këtu po protestojnë. Këtu po protestojnë, por këtu nuk e din që e kanë atë fuqi. E kuptoj. Ndërsa në Bashkimin Evropian, vetëm gjatë javës kaluar, ata kanë marrë koncesione të jashtëzakonshme nga politika, sepse sigurisht janë një grup shumë i fuqishëm interesi, i cili nëse, edhe pse në termat popullsisë në Bashkimin Evropian, fermerët janë relativisht një numër i vogël në raport me popullsinë totale. Në Shqipëri janë shumë, kanë zënë peshë shumë të madh në popullsi, sepse kemi gati gjysmën e popullsisë apo 40% që e ka të lidhur jetesën me bujqësi, por prap, edhe pse atje janë një numër shumë i vogël, sërish janë një grup shumë i fuqishëm interesi dhe zhvillime politike të këtyre javëve të fundit treguan pikërisht këtë. E kuptoj. Profesor, pak ditë më parë, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Seko njoftoi se norma baze e interesit nuk ndryshon dhe për këtë tremujor 3.25%, duke pranuar megjithatë se inflacioni, sipas tij, është duke rënë. Do doja një shpjegim sa i përket kësaj politike të bankës dhe për rënjën e inflacionit në vendin tonë, e cila ka një strukturë të ndryshme ekonomike, le të themi nga Italia që e morëm, apo Gjermania që po flisnim pak më herët. Cilat janë faktorët e stabilitetit ekonomik në vendin tonë? Sigurisht duhet nua një fakt që Banka e Shqipërisë është treguar shumë kujdesme të mos krijojë kosto shtesë në ekonomi dhe fakti ka treguar qartë që për gjatë 2023-shit ka pasur ndërhyrje minimale për të mos shqetësuar ose për të mos prishur ato falancat në ekonomi ose për të mos krijuar kosto shtesë në ekonomi, të cilat sigurisht do t'i faturojnë konsumatorit final. Dhe sigurisht edhe qeverisë për sa i përket kostos borxhit. Sigurisht që vjetra edhe në Shqipëri një moderim i inflacionit, pavarësisht se thash ka në Shqipëri të paktën është më theksuar koncepti i abuzivizmit të çmimit, unë nuk po hyj në atë çfarë Klodi tha më parë, seriozitetin ose saktësinë të dhënave dhe të llogaritjeve, sigurisht në Shqipëri ka ende punë për të krijuar shifra tërësisht besueshme, duhet saktësoj një fakt që inflacion nuk e nxjerr Banka e Shqipërisë, inflacion e nxjerr instati, Banka e Shqipërisë operon me dhënat që nxjerr instati dhe sigurisht vendos ajo për se si do të procedojmë më tepër me politikën monetare. Ajo që thash mbetet për të vlerësuar është rezistenca e fortë e Bankës së Shqipërisë për të mos krijuar kosto në ekonomi, pavarësisht se ndoshta në rastet e caktuara mund konsideronte edhe një ndërhyrje para pritse, pra për një rritje më tepër të normës interesit. Teknikisht institucionet ndërkombëtare kryesisht FMN-a ka kërkuar një rritje deri në konsiderimin deri në 4.5%, gjë që me të drejtë Banka e Shqipërisë unë shoh pak nga pikpamja profesionale dhe praktike shumë të gjetur rezistencën që po i bën për të mos krijuar kosto shtesë, sepse ato do të shkojnë xhir në ekonomi dhe keni parasysh që një rritje e caktuar e normës bazë të interesit efektin më shumë se sa në, po themi, produktet financiare ose në koston e borxhit, e ketë ka i mini marketi i lagjes post,
ku ai pronari ose shitsi me të dëgjuar që u rrit kosto e paras, nesërmen i fut një 5% shërritje se thot u rrit norma bazi i interesit, po rritën automatikisht direkt të çmimet, parë se ai mund të ketë 10 muaj që mban atë mall me një çmim 20-30% më të lirë se sa sot, por është ky efekt psikologjik. Natyrisht tash, në përgjithësi inflacionit, pakën inflacioni i importuar në Shqipëri është në rënje të theksuar, edhe koncepti abuziv i rritjes së kostove të transportit ka rënë, pra pavarësisht se mund vjen një rritje relative e kostove të transportit si pasojë e krizës në detin e Kuq. Do vjen parasysh që kostot e transportit gjatë periudës së Covidit ishin 5-6 herë më të larta se sa janë sot. Llogarizmi që në asnjë rast në çmimet e madhe me Shqipëri që nga 19-20 deri në 2023-24, llogarizmi kostot të 5 fishuara me sot, dhe çmimet jo vetëm u rritën, por vazhdojnë të rriten pavarësisht se kostot e transportit kanë rënë 4 dhe 5 fish më shumë se sa 2020. Tregtarët shqiptarë këtë nuk e kanë të reflektuar zero në kostot e tyre të përgjithshme të mallave. Në Shqipëri çmimi i mallit po u rrit, historikisht nuk ka asnjë mall që i cili të mund të ketë rënë në historikun me ti të çmimit. Nuk di mund të ketë një ose dy mallra në historinë 30 vjeçare që mund të kenë përjetuar rritje dhe rënje ose stabilizim. Asnjë çmim. Përkundrazi, sa do të lira të jenë kostot e prodhimit dhe të transportit, tregtarët dhe kryesisht tregtarët shumicës, grosistët bëjnë llogarinë e para me një kurs të fiksuar, unë kam thënë edhe herë më parë dhe më tej, llogaritë në Shqipëri pavarësisht se euro është sot me 104 lek, llogaritë bëhen me euro 140. Pra, si të bjerë euro, si mos bjerë euro, çmimi llogaritet me 140, pa, do të ketë mbi çmim të lekut si vitin e kaluar? Ajo do të varet gjithmonë nga faktorët kryesisht jo ato që janë zyrtar, pra rritja e remitancave ose e turizmit, pasi ajo ka hyrë në një shtrat të përcaktuar dhe ka një lloj parashikueshmërie, më shumë se sa nga faktorët informal. Pra sa do vazhdoj Shqipëria të lejoj pastrimin e hapur të parave, kryesisht në sektorin e ndërtimit. Në momentin që ne do shikojmë që do kemi një tkurje të dhënjes së lejeve të ndërtimit, do të thotë po fillon të mbyllet rubineti i parave informale ose i pastrimit parave. E kuptoj. Dalemi në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Rikthehemi sërish në studio dhe nderuar lekues, jam me kolegun Klodian Tomori, por gjithashtu edhe me profesorin Elvin Meka, po flasim sa i përket inflacionit në eurozonë dhe në vend. Por për të ndalur pak më gjerësisht, nga Evropa duhet të vijmë në Ballkan. Klodi, kemi një marrëveshje tregtare me Serbinë që e ka pasur Kina më herët, e firmosi presidenti Vučić në Kinë. Ka pasur si tu ashtë Albin Kurti ka thënë shpesh herë që hapi me tregun aziatik nuk në bënë e pjesë të Balkanit hapur, ka pasur debate për këtë lojgje, por së fundmi e firmosi Serbia me Pekinin. Italia ndërkohë është duke performuar më mirë se Gjermania në fushën e ekonomis, me rritje ekonomike dhe në çështjet e tjera. Tani, në plan afat mesëm apo afat shkurtër, sa varet ky stabilitet ekonomik që ne kemi edhe nga stabiliteti apo rritja ekonomike e partnerëve tan kryesor tregtar. Shiko, ekonomia shqiptare ka qenë gjithmonë e varur nga ekonomia e eurozonës veçanërisht, të paktën statistikisht duket sikur ekonomia shqiptare ndjek në trend ekonominë italiane. Pra është ekonomia që ka varësinë jo atë greke, italiane, më shumë italiane. Po, dhe kjo ka dhe një logjik sepse Italia është vendi ku ne eksportojmë më shumë, partnerimi madh tregtar e kështu me radhë. Sigurisht që ambienti i jashtëm i ekonomik është kyç që ti të kesh një situatë mirë ekonomike. Nëse
bota partnerët e tu tregtar janë në krizë ekonomike, sigurisht që ti e ke më të vështirë që të rritesh dhe të kesh rritje ekonomike. Dhe Shqipëria e ka provuar këtë. Ne kemi shijuar dividendin pozitiv kur ekonomia e eurozonës ka qenë në situatë të mirë, ashtu si që kemi marrë edhe kostot kur ekonomia e eurozonës ka qenë në krizë. Tani, unë duhet të sqaroja vetëm një gjë në lidhje me atë çështjen që ju cekët pak më parë me profesor Elvinin, mbi elementi spekulativ tek çmimet. Në fakt, pati një matje, kuantifikim se sa ishte elementi spekulativ në rritjen e çmimeve për Shqipërinë, beri fondi monetar ndërkombëtar, dhe rezultatet ishin që gjysma e inflacionit në Shqipëri erdi për shkak të rritjeve të marzheve të fitimit biznesit. Spekulim apo fitim abuziv ti mundi vesh çfarë do emri të duash, gjithkush mund ta quaj si të doj, por gjysma e inflacionit erdi pikrisht për shkak të zgjerim të marzheve nga biznesi të cilët e shfrytëzuan. Si e rregulluan vendet e perëndimit këta? Ndodhi dhe aty. Po pra, po si e rregulluan? Nuk ka në situata, shikon, inflacioni e ka gjithmonë elementin psikologjik brenda. Në situata të, në tronditje të mëdha të tregut, si ç'ishte, po themi konflikti në Ukrainë dhe shqetësimet se çfarë do ndodhte me situatën energjetike, për shkak se aty ishin vendet që ishin burim më i madh i energjisë për Europën e kështu me radhë, sigurisht që po themi rritja e çmimeve amplifikohet edhe nga elementi psikologjik, ti shtohet më vonë edhe elementi spekulativ dhe ndodh ajo që ndodh, pra që çon në një rritje të çmimesh përtej se për te faktorve fundamental apo real të tregut. Nuk ka instrument se si ti mund ta përmbash spekulimin apo faktorin psikologjik. Sigurisht që instrumenti vetëm që kanë institucionet, përgjithsisht bankat qendrore, është komunikimi. Pra ata përpiqen që me deklaratat e tyre zyrtare të qetësojnë tregjet. Tu thonë tregjeve që ne nuk do të lejojmë një situatë katastrofike, nuk do të lejojmë që të na dali situatë e çmimeve nga kontroli, do jemi këtu. E mbani mend situatën e famshme në Eurozonë që Draghi me një fjali shpëtoi euron. Dhe ishte fjalia e famshme whatever it takes. Pra ne do bëjmë çfarë do që të duhet, çfarë do që të kërkohet për ta shpëtuar euron. Dhe kjo ishte, po themi, një nga arsyet apo dimesat më të mëdha që ju dha Bashkimi Evropian në kohën e krizës së rend financiare që u pasoi me krizën e borxheve në disa vende të Bashkimit Evropian. Kështu që një situatë, për të rikthyer te pyetja juaj, një situatë problematike në Eurozonë dhe siç duket bota, apo më sakt, rajoni ynë e ka humbur atë kohën e hartë të rritjes ekonomike të shpejt dhe të qëndrueshme, u bë gati një dekadë tashme, dhe ambienti ekonomik do të vijojë të jetë sfidues, pra rritja nuk mund të merret më e mirë qen, për shkak se rriten vendet e tjera, do rritemi dhe ne, kërkojnë më shumë reforma në vend, për ta bërë ekonomin më kompetitiv, më konkurruese, për të rritur produktivitetin, për të adresuar ato plag që ka ekonomia, të cilat pastaj të mundësojnë që të kesh një zhvillim të qëndrueshëm në perspektivë. E kuptoj, profesora, mund të themi se importet e lira, pra sa po flisnim edhe me Klodin, po mbajnë në këmbë një stabilitet inflacioni në vendin tonë, që shkojnë në kurrizë të prodhimit vendas?
Naturisht, përveç kësaj që është evidente, gjithësi nuk më thuhet për çdo gjë, kryesisht për mandat ushqimore, pavarësisht se ka një stabilitet të mandrave të inflacionit në Evropë, nuk vjetre. Në Shqipëri vazhdojnë të rriten në çmimet e mandrave të ushqimeve, dhe kjo vjen kryesisht jo si pasojë, po themi, inflacionit në Eurozonë, o se pasoj e ndryshime strukturore në ekonominë shqiptare që vjen nga kërkesa e shtuar për turizëm. Pra, konsumatorë shqiptar ka filluar zëvendësohet me konsumatorin e huaj, kryesisht në efektet faktuara sezonale, pra që fillon që nga muaj prill deri në shtatorën tetor, pra nuk ka gjasa që të çmimet bie, për fat keq Shqipëria atë që fiton në turizëm do ta paguaj në inflacion, dhe duhet kemi qartë një gjë. Çdo lloj inflacioni i lartë ka vetëm dy aktorë që përfitojnë. Dhe një i tretë që gjithmonë në shkumbës. Aktori i parë është biznesi, siç e tha dhe Klodi, që spekulimin FMN-ja e ka marrë 50%, po do t'i shtosh edhe i 30% tjetër nga ne, sepse kemi parasysh që gjysma e ekonomisë është një informale, pa. Dhe qeveria. Qeveria është përfituesi abuziv më i madh, i cili çdo rritje inflacioni e fut në xhep, sepse takson më shumë. Takse fshehtë. Ndërkohë që i humburi i madh është gjithmonë konsumatori, i cili është i detyruar të mbajë kurriz edhe abuzivizmin e biznesit, por edhe qëndrimin në duar lidhur të qeverisë. Kryesisht roli i qeverisë shqiptare është epik në këtë rast, ku po thotë se në çdo vend botës, si pasojë edhe e krizës Covidit, po edhe situatës mbas Covidit, ka pasur disa lloj ndryshimesh ose më mirë themi reagimesh në politikat fiskale. Në Shqipëri, Shqipëria ka qëndruar nga vendet e rralla në botë, mund të jetë unike në botë, ku stoicizmi i qeverisë për të mos ndryshuar asnjë presje në politikën fiskale, përkundrazi duke bërë më represive, pra duke rritur barrën fiskale, jo duke lehtësuar barrën fiskale, ka bërë që përfituesi neto, pra të gjithë inflacionin ta fusin xhep qeveria, me ato suficitet ekzemplare që përjetoi në vitin, pra për mori aq shumë para sa kishte ku t'i çonte, dhe ende nuk ka ku t'i çojë, pra duke krijuar një disbalans shumë të madhe edhe në përfaktimin dhe mbajtjen lart të çmimeve në ekonomi dhe sigurisht biznesi që ka pjesën e vetë abuzivizmin që e fut në xhep. Pra në mënyrë ne taksohemi nga qeveria në rrugë zyrtare dhe në rrugë jo zyrtare ta taksohemi nga biznesi. Pra, vazhdimisht arrim të nxjerrim para nga xhepi më shumë se çdo. Dhe për tani është rasti që nuk mund të fajsojmë, më mirë themi, për rritjen e inflacionit të importin. Për kundrazi, importet o kanë mbetur aty ku janë, ose kanë rritje krejtësisht të pa përfitshme. Dhe çdo rritje që vjen ekskluzivisht vetëm nga operatorët ekonomik shqiptar, si në kushtet e një mungese e thuajse të plot konkurrence. Ekonomia shqiptare është jo konkurruese në të gjithë sektorët dhe aspektet, nuk ka asnjë sektor ku mund të konkurohet, nuk ka. A mund të themi se bujqësia është një ndër sektorët më të prekur ose më të lënë jashtë konkurrencës, po ta themi në këto lloj forme? Bujqësia nuk ka të bëjë fare me ekonominë në Shqipëri, nga mënyra se si raportet paradoksale që ka të numrit popullatës të peshës që luan në ekonomi, në raport me ekonomitë e tjera dhe të impaktit dhe të fuqisë së fermerëve në ndikim ose si grup presioni, kjo është zero, dhe mënyra se si po menaxhohet politika fiskale ose trajtimi fiskal që po i bëhet bujqësisë shqiptare në 4-5 vitet e ardhshme, po thotë se gjithë tokat që janë për bukë dhe që janë pranë zonave turistike do të mbillen me shumë katëshe dhe me shtëpia, me vila, pra Shqipëria është rasti unik, paradoksal, kriminal, ku toka bujqësore vazhdon të jepet për ndërtime masive, kryesisht edhe pranë zonave turistike, e do vi një moment që po thuaj se çdo gjë do ta importojmë, sikur ishin në vitin 91, 92, kur asgjë nuk bëhej në Shqipëri.
Tani është akoma dhe më keq pasim të nëse në 92-shin pe para numrit populatës që më i madh, raporti fshat qyteti ishte në favor të fshatit, pra dhe kishte një bazë bazament më të fuqishëm për të ringritur dhe sigurisht politikat fiskale dhe politikat ekonomike ishin shumë dhise dhe incentivuse që i dhan frytet e tyre brenda dekadës parë të tranzicionit në Shqipëri. Tani jemi krejtësisht kundërt, është padur luftë bujësisë dhe sidomos lektorisë në Shqipëri në konceptin e pikë të krijimit fermave të mëdha, të fermave ku diun që do të konkurrojmë ne s'konkurrojmë do fshat me fshat në Shqipëri, jo më të konkurrojmë me vendet të rajonit ose me vendet bashkimit evropian, pra do vi moment ku përveç problemeve të mëdha demografike të shpopullimit të fshatit dhe të vazhdimit të lënjes djerë të tokave bujësore, ato të toka djerë bujësore ose do mbushen me panele djelore në emrin e famshëm të ri pozicionimit e energjitik Shqipëris, pasi s'ka më hidrocentrale për të bërë Shqipëria, s'ka më vend ku të vesh tub dhe dik, po tani do shfrytëzohen masivisht toka të bujësore për të ndërtuar panele djelore dhe për të ndërtu shtëpi, vila, apartamente. Pra do jemi vendi unik që tokën e bukës do të vend të japim masivisht për ndërtim. Kjo situatë do vazhdoj edhe një 4-5 vjetë, pastaj frytet hidra do t'i hamë gjithë. Një kuptoj, Klodi, për ta mbyllur së bashku, si e shef parashikimin për këtë vit, sa i përket ndërtimit, le të themi, turizmit që po flasim, flitet për kuota pozitive, çfarë parashikon? Shikoj, për sa i përket turizmit, unë besoj që do tjetë sërish një vit i mirë turistik. Do shta me ritme më të mira dhe sa viti kaluar dhe ka logjik, sepse Shqipëria është në atë fazën fillestare të rritjes turizmit, të njohjes apo daljes vendit në tregun ndërkombëtar apo rajonal turistik. Përsa i përket ndërtimit të paktën nga le dhe dhena, në pritshmërit janë që aktiviteti ndërtues të vazhdoj dhe ky me ritme të shpejta, sepse aktiviteti ndërtues në teren ndjek në kohë vonesë lejet që jepen, pra nëse në këtë tremujor miratohen 100 milion dollar leje në vlerë, këto 100 milion dollar fillojnë edhe realizohen në bas 2-3 mujorësh, sepse marrin ko dokumentat, mobilizimi kantiere, pra ne nisemi nga lejet që ja dhenë gjatë vitit kaluar dhe vitit 2022, për të thënë që do të vijoj të ketë, pra duke se ka një intensitet. Nëse kjo intensitet do të jetë më nga dalë se sa e i viteve të më parshme, kjo mbetet për të parë, sepse nuk mund të parashikojmë do të, por mendoj që në segmentet caktuara veçanërisht në bregdet tregu i ndërtimit do të vazhdoj të jetë relativisht i fort dhe do të vazhdoj të zgjerohet me ritme të shpejta kudo që ndërtuesit do të kenë akses në tokat e bregdetit dhe do të sigurojnë lejet për të avancuar projektet që ata kanë me ndërtuar. E kuptoj. Klodi, ishte kënaqësi që të kisha në studio. Faleminderit. Profesor, ishte kënaqësi që ju kisha në të lidhje me Skype. Përshëndes. Faleminderit. Zëja dhe zotrinë, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë më të në ekonomi. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë takohemi ditën e nesërme.